Ka humbur fëmijën 5 ditëshe dhe përveç dhimbjes së madhe për foshnjën, babai Neritan Halilaj ende nuk e di arsyet që çua në vdekjen e djalit të tij të sapo lindur. Ai rrëfen që nga qëndrimi i fëmijës në maternitetin e Vlorës dhe ditën që ndodhi ngjarja, ati i kishin thënë se fëmija është mirë dhe do të dilte nga spitali. Jo, nuk më ka thënë doktoresha asnjë lloj gjëje. Asnjë gjë. Djali lindi shumë mirë, të ecni mirë të gjitha. Kam kontaktuar me doktoreshën gojarisht, kam qenë atje. I kanë thënë ka gjë djali? Jo, më ka thënë s'ka asnjë lloj problemi, është shumë mirë. Gjitha i dha fletdaljen për të dalë. I bërën atë gjilpërën e bebit, ça bëj, nuk e di. Në kohë më mori nusja në telefon, djali nuk reagon fare, është bërë sterizi, gjithë i doktora atje, të gjitha nusja. Pyeste si ipni, nuk i kthenin përgjigje. Mbas pak pyeti doktoreshën, i tha, djali nuk ka më shenja jete. Arsyen unë nuk e di, unë dua arsyen për çfarë? Ma bërën djalit këtë lloj gjëje. Halilaj tregon se ka kërkuar shpjegime, por askush nuk i ka thënë asgjë. Sipas tij, fajtori është mjeke, që i ka dhënë mjekim të gabuar ose antibiotik. Për këtë arsye ai pret përgjigje nga drejtësia, edhe pse nuk shesh shumë shpresë se do të marrë përgjigjen e duhur, ndërkohë që pritet që autopsia e foshnjës të dalë pas 15 ditësh. Dyshoj që e ka doktoresha të gjithë fajin. Ajo e ka bërë, çfarë ka bërë ajo e di. Unë dua të drejtën time. E kemi denoncuar, ka ardhur policia, të gjitha, çfarë është bërë unë nuk e di. Do ta vazhdoj deri në pikë fundit sa ta gjej. Sa ta gjej atë pse. Se pse më ka humbur mua fëmija na jeta që për 5 ditë në spital, për çfarë arsye? Të bëj gjithçka. Të bëj gjithçka që unë të ta zgjidh. Nëse zgjidhin ata të ta zgjidhin. Sesi të ta zgjidhin është puna ime. Foshnja që humbi jetën ishte fëmija i dytë i familjes Halilaj. Neritani është babai edhe një vajze 5 vjeçe.